Unë vi nga një jetë tani më si deputet dhe mes deputetve. Besoj se nëse do bëj një garë se kush e kupton dhe kush e vlerëson më shumë rolin e deputetit, do t'isha një pretendent serios për ta fituar. Besoj që bim dakord. Por asnjë deputet nuk duhet dhe nuk mund të ndërhyj në punën tuaj. Prandaj kush do të pranojë ndërhyrje nga deputetët për çdo lloj aspekti konkret në dinamikën e kryerjes së detyrës së vet, nuk do të mund të paraqes asnjë justifikim për qëndruar më tej në detyrë. Deputeti ka të drejtë, madje ka detyrë t'ju drejtohet për çdo shqetësim. T'ju shpreh se cilit për ju shankesat e qytetarve, si që parashikon dhe ligji për statusin e deputetit, i cili kërkon që deputetit i kthehet përgjigje brënda një fati që duhet respektuar detyrimisht. Ju keni detyrën të dëgjoni me respekt sa herë ju bie telefoni prej çdo deputeti. Por për çdo rast që arsye telefonatës përbën ndërhyrje në kryerjen e detyrës tuaj, ju kërkoj që deputetin këtë tutje ta drejtoni tek unë. Besoj vetë kuptohet që kur them këtë për deputetin, e theksoj për deputetin, ndërhyrja kujdo tjetër nga sot është e papranueshme. Respekt maksimal në komunikim për këdo, mirësjellje dhe durim për këdo, por përzierje të kujdo në detyrën tuaj në asnjë rast apo mënyrë. Ky është standard i kërkuar në fakt nga kryeministri mbajmëndun që në mbledhjen e parë të grupit parlamentar prej vitit 2013. Me theks posaçëm tek policia e shtetit. Ky është standard i kërkuar nga të gjithë kolegët e mi që më kanë pararendur, por ky është një standard që duhet aplikuar 100%. Dhe nëse më parë drejtues e shefa policie kanë çeduar nga ky standard, unë nuk do të çedoj në asnjë rast në masat që do të merren drejt tyre për cënim të këtij standardi dhe çedim ndaj dikimeve nga jashtë. Nga ana tjetër, do të kujdesem posaçërisht për rritjen e standardit të jetesës së punonjësve të policisë dhe përmirësim të kushteve të shërbimit të çdo punonjësi policie, që nga kushtet financiare e deri tek kushtet e strehimit, kur shërben jashtë vendbanimit apo krijojnë familje të reja, pa harruar që nga sot sistemimin përfundimtar të gjitha familjeve të policëve të vrarë në krye detyrës, fëmijët e të cilëve janë dhe fëmijët tanë. Prandaj, nga nesër do të fillojmë të trajtojmë problemin e banimit për ata që shërben në qytetet të ndryshme. Nga qyteti ku kanë familjen dhe gjithashtu do të hapim rrugën e aplikimeve qysh për vitin 2023, duke e nisur me 100 banesat e para të cilat do të jepen familjeve të reja të punojësve të policisë. Kriteret do të bëhen publike në vijim, në bashkëveprim me Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë.